Qyteti Korçës edhe ditën e sotme nuk ka shënuar asnjë rast të prekur nga COVID-19. Burime zyrtare të siguruara pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor bëjnë të ditur se një ditë më parë nga ky qytet nuk është dërguar asnjë tampon. Duhet thënë se qyteti më i madh në juglindje të vendit prej 9 ditësh tashmë ka shënuar vetëm një rast pozitiv, çka tregon punën e pandërprerë të epidemiologëve për zhurmimin e rasteve dhe ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të infeksionit. Të njëjtat burime thanë se ditën e sotme janë dërguar 7 tampona. Një pjesë e tyre janë marrë në një nga hotelet ku janë karantinuar 50 shtetasit shqiptar të ardhur vetëm 3 ditë më parë nga Greqia, të cilët sipas burimeve kanë paraqitur shenja të COVID-19 një natë më parë. Të gjithë shtetasit shqiptar të ardhur nga vende fshinj vazhdojnë të qëndrojnë në një hotel në periferi të këtij qyteti.